Kene pasur ndonjëherë dëshirë të shkoni yjet, të shkoni nga afërt, jo t'i prekni ata, por t'i vrojtoni duke parë me pajisje të specializuara, jo përmes syrit të lirë. Pasi që po, mund t'jetë dëshirë shumë kujt dhe tashmë sonte ju ofrohet kjo mundësi gjithë atyre që kanë mundësi të shkojnë në Prizren nga ora 20 për të marrë pjesë në festivalin e astronomisë Astrofest, i cili bën së bashku komunitetin e astronomëve, qoftë që ata profesionistë apo amatorë apo thjesht të dashuruar në këtë lloj profesioni. Megjithatë, për astronominë, për këtë festival, për mundësitë e zhvillimit të kësaj lëmije në vendin tonë, për gjithçka tjetër që lidhet me astronominë, në studion do të flas me fizikantin dhe astronomin e njohur kosovar, njohur edhe jashtë vendit, në trojtë shqiptare, por edhe në botë, është fjala për drejtorin e qendrës edukative shkencore, Kozmosi dhe Njeriu, profesor Jaja Koka. Mirëseri dhe profesor. Mirëseri që të falenderoj për thirrjen. Gjithsesi, në studio është edhe koordinatori i festivalit Astrofest, Zoti Gjemajli Selimi. Mirëseri. Mirëseri Zetan, kam gjejtë për ftesë. Do dohet së pari të flasim pikërisht për festivalin, por do të kemi mundësi të shtrihemi edhe mëtej në këtë lëmi. Por, për flasim për rëndësinë e organizimit një festivalit të tillë. Nuk është se dëgjojmë shpesh si nocion festival i astronomisë. Cila është rëndësia e tij dhe organizimin në Kosovë? Nëse kërkon të më... Premi e do të thotë përgjigjen. Për astronomi, unë jam në këtë fushë shumë i varfër dhe shumë i ri. Mirë, për profesori besoj që do të na ndërrojë me përgjigje shumë të fuqishme. Sigurisht. Mirë, po për çështën. Pa nevojë për një përgjigje nga ti si njeriu. Nëse i drejtohem prej këtij, prej kësaj qasje, atëherë unë prej fushës time të hiking-ut ku dal çdo javë me shëtit, atëherë kum hasë me një grup të astronomëve dhe për herë parë jëm habit me fuqinë qiellore që kum pa përmes teleskopëve. Dhe më ka lindë ideja që me formu një grup i cili ka më ndihmu dhe me ba një festival të tillë në Kosovë. Mi ofru gjithë njerët që kanë teleskopa në për shtëpitë të tyne, gjithë klubët që janë formale apo formale që funksionojnë në Kosovë, dhe fatmirësisht ja dita. Shumë mirë për këtë gjë, por çfarë thot një profesionist për rëndësinë e një festivali të astronomisë? Profesor, cila është rëndësia e saj për të tentuar drejt zhvillimit të kësaj lëmije në vend? Festivalin të cilin e organizan Zotni Gjema ka një rëndësi shumë të madhe në popularizimin e astronomisë, e cila është një shkenca më vjetër në mendjes njerëzore. Por duhet të them që kuadrët kësaj ekziston në Kozmosi dhe Njeriu, qendra edukative shkencore Kozmosi Njeriu me Selinë Gjakov, e cila është formuar pikërisht për këtë qëllim, për popularizimin dhe aktualizimin e astronomisë. Dhe vërtet, si pas një sondazhi të bërë shumë heret, më thonë, ma tepër se 10 vite, është parë që numri të interesuarve, i shqiptarëve në tërësi e kosovarëve në veçanti, për astronomin është pofuj se ndër më të vogë, numri më i vogli, do të thënë, interesimi është dhe përqinë më të vogën në Kosovë dhe në Shqipëri. Pra ndej, qëllimi imi ishte që me organizimin e Kozmosit të Njeriut, i cili ka dhe 4 seksione tjera për cilat flasim dhe njëherë tjetër që fëse kemi kohë dhe këtu. Sigurisht. Të bëhet një popularizim, të nxalët një koreshtje, dhe se për që dita një egziston një koreshtje mjaft masovike, vjefjane në Vushtri, ati është Pranvera, në Prishtinë është Subheli, dhe tash i Gjema, ne mos të harrojmë në Frizaj, është Donika, kështu emrat e cilët janë tri me një potencialitet me vërtet impozant. Dhe thëtë egziston një gjallëri e tërsishme në Kosovë, ku do të shohë në rrugë, shëhë njërës me teleskopa, fëmi me teleskopa, tri me teleskopa, ku aty grumbullohen fëmi, tri, ashtu edhe të moshave të ndryshme, për parë pikë ishtë atje në qjellë, se qëfar ndodhë atje. Dhe se tashi egziston një koreshte, një gjallëri, dhe me thonë një koreshte për dijen dhe mëshërësi të astronomisë, dhe se pas një masovizimi tjilë, ne mundohemi që të kanalizojmë pikrisht gjatë kësa vere, është vera e tretë që organizojmë seminarë vjetore, dhe kësë seminarë në dëgjuhës me siguri nuk janë të informuar në dëgjuhës të juaj, që është një seminar analog me seminarin e albanologjisë, i cili është shumë i mirë se ardhë dhe tradicional, tanë që kemi edhe një seminar kështu periodik që uëtë seminari astronomisë. Pra në përmes të këti seminari tashë e jotëm që masovizojmë, por dhe seleksionojmë dhe gjemë kuadrët të ri, talentat të cilat do të organizohen një jetën e tyre në drejtimin astronomisë, ku në përmes të teleskopëve marrin informacione me spektrometer,
dhe se bëjnë matje dhe besoj që në tavmen, tav jo fort larg ne do të kemi edhe punim originale shkencore nga Kosova, pikërisht fal këtij aktiviteti duke filluar edhe festit i cili do të organizohet sot në Prizren me si fal aktivitetit me vërtet famoz të Gjemës cili ka arë sot prezent këtu. Profesor, me gjitha të krejt në fillim, tha që numri njerëzve që din dhe duan dhe shohen potencialisht si një profesion astronomin në Kosovën, në Shqipëri, nuk është shumë i madhë, por në fund të kësaj që thatë, u treguat shumë optimist. Po si, gjithsesi, optimizmi shifet pikrisht në rezultatet e arritura gjithë tani. Pra, ekzistojnë aktivitetet, thash, në gjitha qendrat përfujse, në gjitha qendrat kryesore të Kosovës, ekzistojnë organizime, ekzistojnë teleskop. Një fjala është një numër, një grup i trish të udhëhequr nga Pranvera dhe Suhelit, të cilët shkojnë në qytet me qytet, shkollë me shkollë, shkollat mesme, dhe demonstrojnë teleskopin një profesionale, demonstrojnë funksionimin e tij, vajtimin e yjeve, do më thonë në gjallin korreshtet e trive, të cilët me sigurin shumë për këtyre do t'jenë astronom, apo do t'jenë ata njerëz të cilët do t'i kontribuojnë me këtë teknologji si shkencë shumë e vjetër, por me një teknologji shumë të rejtë tani do të zot kurreshtja. Se fundi fundit t'ju them edhe diçka tjetër, që në popularizimin e shkencës, se njëri ju për të kap dituri, duhet me pas një kurreshtje, nuk është bashkë letë të marrësh dituri. Pra një duhet t'jetë një motivizim. Për mobilizimin e kurreshtjes në gjitha vendet botërore, astronomia përdoret si të themi si kurth, si trap, si kurth e cila mandeje në përmes saj ti kultivon edhe aktivitetet tjera të mendjes njërzore, dhe me thonë të aktivitetet tjera qoftë matematikës, që është domosdoshme, ti gjuhë universale, qoftë shkencave tjera të natyrore, të cilat mundësojnë zhvillimin bashkohor teknologjik, pa të cilin nuk kemi ekonomi bashkohore, nuk kemi zhvillim bashkohor, dhe nuk kemi prosperitet kombëtar, cilin duhet ta kemi pa tjetër. Dere me tash, Gjemajli, keni arritur të shini interesim të njerëzve, keni krijuar dhe një event në Facebook dhe kam parë që janë gati 500 njerëzve që kanë konfirmuar që do t'jenë pjese astrofestit sonte. Shpresoj që jetë ashtu, profesori ma boni ashtë fuqisht me këtë idejnë e astrofestit sa që unë përri në gjallë ekonominë e Kosovës. Shpresoj që jetë ashtu. Dhe besoj që jetë ashtu që një ditë kemi zërat fuqishëm të astronomisë dhe të sjellim në bashkësi këti vendi. Kjo, du të thotë, është një numër 500 veta që besoj është i vogël nëse shihet me numërin e aktivitetove që kemi përbrenda astrofestit. Dhe janë një numër i jashtëzakonshëm i njerëzve që kanë marrë me familje, me fëmijët e tyre që nuk posedojnë dashka Facebook, që është hera e parë që prekin një teleskop dhe kanë mundësi me dalë në një fotografi me teleskopin. Ne kemi bërë një teleskop Alzheimer, ta që është drurit dhe një skeletur të hekurit. Dhe këto janë të ekspozuar tani më në Prizren. Dhe njerëzit që nga mëngjesi kanë fillu të interesohen jashtëzakonisht shumë. Sa që më jam detyru një plakat me nëbishkrim të thjesht, ta vendosë në sa ora do tjetë sonë të astrofestit. Do tjetë në orën 20? Astrofestit do tjetë në orën 20, është hapja Selimi. Për ndryshë aktivitetet kanë fillu që nga ora 2, kanë mundësi në qytetarë dhejnë përëndim të djelit, vëzhgojnë me solarskop djelin, të shohin ato fluskat e mëllat djelore në seansë të mundshme, dhe të shojnë fëqin djelore. Pas taj vazhdojmë me natën, ku kemi mundësi që i kojmë planetet nëryshme, posa që rishtë hanën, që unë jem fascinu për herëfar kërë kom pa, mu ka duke si kërë pesha hanën duar të mija, që më ka dhe një nostalgjit jashtë zakonshme, që nuk mi me harru, iftoj të gjithë që të vinë të shojnë këtë mrikulli pranë vetës tyne. Posa që rishtë, sonë të do të kemi edhe profesorin Jahja Kuka, që do të në ligjerojnë Prizren, me një klas të improvizune, një klas të hapur, një zërim që kemi siguru prej shumë bashkëpunëtorve deri me tani, që një klas e improvizune tjetë ma e letë sësa një klas me shku në shkolla me dëgjunë një ligjëratë caktu me për astronomi. Mirë po, gjdo kalimtari qastit dhe të ketë mundësin të ullët dhe të dëgjoj një ligjëratë. Pas taj vazhdo në profesor Klinaku nga Universiteti Prishtinës, pas taj janë dy astroklubët,
dhe po ashtu është edhe një nga Sabit Gashti, dhe thët është vjen nga aeroporti Prishtinës, ose divizioni metrologjisë, po ashtu ata dhe kanë bërë një grup jo formal për astronomi. Dhe gjitha mbahet në Prizren, në sheshin të gjitha e Prizrenit. Sheshi quhet tani me reforma të reja, quhet sheshi lidhjes Prizrenit, që nënkupton përball fast foodit Aurora, mirë po jo lidhja Prizrenit. Jo tek lidhja Prizrenit, për shkak të objekteve që ndodhen aty, nuk mund të bëjmë vëzhgimet qiellore. Qartë. Megjithatë, profesor, kur krejt në fillim thatë që astronomia është një nga shkencat më të vjetra për cilat njerëzimi ka treguar interes dhe natyrisht përmes vëzhgimit të qiellit kanë arritur një farë forme të japin shpjegim për fenomene të ndryshme e tjera tjera për të ardhur deri më sot, por pikërisht në kohët moderne në cilat jetojmë, cila është rëndësia e vëzhgimit të qiellit? Pse kjo shkencë do të duaj të ishte ajo që i ngacmon të rriq, ju prek kurreshtjen? Por shikoni, për të dhënë këtë përgjigje filloi nga një ngjarje e cila ishte para dy ditësh në Gjakovë. Ajo ishte një tubim, domethënë një tërheqës shkencore që e mbajta me titull Jeta dhe inteligjenca në univers. E shifni jeta, domethënë jeta juaj, një sistem jetësor, unë gjithë këta ndëgjues të juaj e kështu. Inteligjente me që të gjithë shikues të juaj janë inteligjent. Dhe tash gjithë këta janë pjesë të universit. Më rrënë, ne jemi pjesë, jemi sistem kozmologik, dhe se korelacioni ju me kozmosin është permanent. Dhe kurreshtja jonë, për ditur se sa është korelacioni ju me kozmosin, është shumë kurreshtje interesante, pikisht edhe këtë fest, në gjallë një dëshirë për pa këtë korelacion të njëriut, dhe si tash i njëriut si sistem intelektual, si i ndërtuar për disa triliona qelizash, që ka një mençuri të koncentruar në si cilin qeliz, në DNA, në ashtu në ADN, dhe se cilat gjitha këto konsistojnë një diçka që quhet koshiencë, për cilin ne nuk e dim akoma definicionin. Mirë po, koshienca jonë, inteligenca jonë, brenda kozmosit, është një diçka fascinante, për pa pikisht korelacionin e inteligencës sonë, në univers, dhe pikisht sa jemi ne, a jemi ne dvetmuar në univers. Dhe kur shikon në djelin njërë fascinante, si burimi tërsishëm e energjisë, dhe më thanë, gjdo energji që ne e përjetojmë, qëfë trupit tonë, qëfë për rreth, dhe gjitha e kanë burim djelor. Por edhe signalet tja që ne i marim njën signalet e cilat kanë një dhe më thanje të motit hapsiror, që nuk është moti konvencional meteorologik, por mot hapsinor, i cili vjen nga djeli dhe rrezet kozmike. Korelacioni këtidh me djelin, me kozmosin, pra sistemi ynë si trup, edhe pra si sistem inteligent, por dhe sistemi i gjallë dhe inteligent, korelacion me kozmosin është diçka shumë fascinante. Dhe kur njërë dhe përton në këto, atëhe shefni, është psikologët e quajnë, e njohin si diçka shumë, jo vetëm fascinante, por edhe gjenerohet një vetëdijsim specifik, kur të njërju gjenerohet ngopsia, ja për shemëm, i pasër është aji cili nuk ka shumë, pa e cili ka nevoj për pak. Prandej, njëri ka nevoj për shumë dituri, po jo për shumë pasurit madhe. Prandej, në këtë kontest, këto e në disa ligje specifike që janë të lidhë me ligje të entropis, astronomia këto i spikon, dhe me thanë, kozmologia këto i spikon në mënyrë shumë transparente, shumë shkencore, shumë atraktive, dhe se futja në të dije që quët dije totale, se dije kozmologike, njëri ju fiton një diapazan, fiton që gjeneron një qëtësi shpirtërore, e cila mundëson një qëtësi si pra kusht për dëpërtuar në thëllësi të teknologjisë bashkohore që nga petë. Teknologjia cila nga mundëson në edhe të futemi në konkurencë të mirë fillët me botën e cila gjëtë të cilin a komën nuk i kemi arritur fatkesisht. Me që ato janë bërë përpjekje, pa marë parasysh qëfar nivele janë, edhe përpjekje mund të quhet edhe krijimi i qendrës edukative shkencore kozmosit dhe njeriu që e keni bërë ju profesor, dhe investimet më të vërtet për të krijuar planetariumin dhe observatorin e parë në trojtë shqiptare që është ndërtuar në Gjakovë, por ende nuk është tërësisht në funksionet e veta. Si mund të presim pikërisht për këtë aktivitet? Nuk dua të flas me qenë se për këtë aktivitet është i autorizuar zoti Abdyl Berisha, i cili është ekspert, është dhe në observatorin dhe planetariumin e Bonit,
por do të flas për katër seksione tjera të kësaj qendre, që janë katër seksione tjera të cilat korelojnë me astronominë, është nanoteknologjia, është energjia jo konvencionale dhe të menduarit kozmologjik apo pozitiv. Sidomos kjo fundit ne kemi në kuadër të seksionit fundit ne kemi patur disa aktivitete, disa tryeza për të menduarit kozmologjik pozitiv. Dhe fundit ishte aty ku muar pjesë Don Lush Gjergji, cili një fascinante të regoj nga pikshikimi psikologjik të menduarit pozitiv, unën nga aspekti kozmologjik, kurse Ali Iliazi nga aspekti trupor. Dhe këto gjenerojnë një kompaktësi shumë interesantë për dëgjuesit që gjenerojnë me të vërtet një dituri shprehun pra shkencorë, por shprehun me gjuhë popullore, që ngjall një korreshte të jashtëzakonshme të njerëzit për të kuptuar çfarë është të menduarit pozitiv. E të menduarit pozitiv ka një korrelacion me të menduarit e përgjithshëm, të menduarit me një diapazon me shtyrje kolosale ose kozmologjike. Për këtë, për ta njohur të menduarit pozitiv, do mos duhet dihen ligjet kozmologjike, ligjet e lëvizjes se materjes valve elektromagnetike në trupin e njeriut dhe pikrisht korrelacionin mes të valve elektromagnetike, pra si ato bapin informacionin në distancat mba, si na mund korrelojmë në menin i tjetin, apo eventualisht me trupat tjerë qëllora, apo me eventualisht që fëse egzistojnë qenje tjerë jashtoksore. Pra, gjitha këto kryojnë një tërsi të menduarit pozitiv që pastaj jo me fjale prava kishte pas qenë një një tjetër pas tje kështu, por me fakte shkencore, psikologjike, fizike, kimike, se livizjet kimike janë shumë karakteristike në trupin e njërë që ato determinojnë, dhe me thanë, mirëqenjen edhe psikologjike, si determinojnë që është ja e funksionimit e koshiencës, si së thanë definicioni si cilës mungon, e gjitha këto janë diturit armeniste cilat spjegohen pikrisht në përmes të kësa shkence apo djetë përgjithshme se në qofë se një flasim për djetë përgjithshme atër mendojmë në filozofi mirë po të gjitha këto shkenca individuale që dhe me thanë kontribojnë në djetë në përgjithshme dhe me thanë gjenerojnë një filozofi universale, një filozofi të djetës totale apo kozmologjike të cilat do mos kërën një mirëqenje të si cilin individ që posedon apo ka korrelacion, ka njohje, ka kontakt me to. Absolutisht. Me gjithatë, gjithë kjo nevoj për të parë qelin, për të ditur qëfar ka për tej, vetëm asaj që shohi me sy të lirë, sonte du të mund të shuhet si kurreshtje për shumë njerë që mund t'je në Prizren, por që pajisje do të shfrytëzohen nga ju sonte? Shpresoj të mos shuhet, po të ndizet. Të shuhet në kuptimin që... Po, në këto kontekst, të ngopët ata. Të ngopët për momentin, të nëzitet për mëtej. Ashtu, sikur që më ka ndohet dhe mua. Mjetët i përmende, unë me emra nuk i di saksisht mirë, po janë shumë lojët e teleskopve cilët janë cilë në bini zjet, dhe thot që janë mbledh prej teritorit Kosovës, dhe kemi dalë dhe mëtej, në teritorit Macedonis, që ka ardhë prej ande zëtriju Rafet Dehari, në ka përgizu me këtë mundësi që ka ardhë, për dhe sa i vjen nga Amerika, dhe ka sjell një teleskop jashtëzakonisht fuqishëm, dhe shpresoj që moti të në mbaj dhe të jemi gjithë kënaqur me ato mundësi që i shohim në... Në Prishtin duket që është vrejndur koha, po? Shpresoj në Prizren të në mbaj më mjë, sa tje më nëzete kemi. Më afërdetit. Pastaj tjetra është se ne kemi vesh disa fëmi me veshje astronomike, dhe të si astronaut. Pastaj është tjetra se shumë njerëz hezitojnë t'i ofrohen teleskopve dhe një kemi dhe një mundësi tjetër që të shikojnë për mes monitorve të mdhej, kemi sjell projektor të mdhej, cilën kanë mundësi të shohin pamjerale të drejt për drejta. Pas kësaj ka pasë dhe një numër të madhë shumë të aktivitetet cilat jenë anëlu për shkasë që financiare. Këtu da është të ndërhyj pikrisht për një nga lojët e teleskopit që do t'jetë prezent, është teleskopi djelor, i cilin pranverë do t'na sjell atje. Është interesante që në qofë se ju keni temperaturë apo keni smunë, atëherë ju thotë mje ku hape krahun dhe tashë ju matë temperaturën truporë, dhe thotë, a, 39, duhet marrë është diqka atje atje. Djelit nuk mund t'i themi kështu hape krahun zëtë një djel për të matë temperaturën, por kemi teleskopin. Ma antë teleskopit ne orientojmë atje dhe lidhim me spektroskopin.
Në bazë të gjatësisë valore që matim, ne përcaktojmë temperaturën jo vetëm në sipërfaqen e tij, por edhe disa pjesë tjera. Do thotë shumë interesante, me anë të teleskopit, të lidhur me teleskop, të procesimit të informacioneve, jemi në gjendje neve për diellin dim më tepër se sa për tokën, të cilën momentalisht e kemi nën kam. Është shumë interesante, tokën e prekim e tjera, por shumë e vështirësit e përtojmë thellësinë e saj. Kurse në thellësitë e diellit, domethënë prej zemrës apo prej bërthamës diellore, ekzistojnë disa sfera që mos t'i maltrajtoj me detalet teknike shkencore, detë sipërfaqja me anë të spektroskopisë, pra me anë të teleskopisë dhe spektroskopisë lidhur me procesimin e informacioneve, ne masim temperaturën dhe strukturën kimike, gjem jo vetëm të sipërfaqes diellore, por edhe shtresave të brendshme. Pra teleskopi pas ka një fuqi shumë fascinante, që nga larg, nga distanca që është 150 milion kilometra prej këtu drejt të dielli, 150 milion kilometra, distancë bukur e madhe, për një foton drite në vitet prapësisht 8 minuta të vi prej atje, kur fotoni dritës liviz me 300 mijë kilometra në sekundë. Dhe thot, është diçka një fascinante që e masim ne karakteristikat edhe temperaturën, e masim edhe përbërjen kimike, e masim e lëvizjet, masim erupcionet që ndodhin atje, po kështu për diellin, po vetëm jo vetëm për diellin, por edhe në thellësitë e gjithësisë mund të përtojmë edhe jo vetëm galaktikën sonë, por edhe të galaktikave tjera. Pra teleskopia mund pajisën me mjete bashkohore për përpunimit informacioneve dhe spektroskopike, mundësën të dëpërtojmë me dijen tonë thellësitë gjithësisë, dhe e atje të kufi i universit, ku ekziston prapërisht të kufi i universit, dhe të dim gjenezin e cila ka dhe vjetërsinë e saj, që është 13.7 bilion vjet. Dhe kjo është shumë interesante, fascinante, dim pikrisht mand të teleskopisë që gjësia zërohët, dhe bile para 3 vitesh e morën çmimin Nobel nga fizika, astronomet që vërtetun që gjësia zërohët, por në mënyrë të nxituar. Dhe tash i interesant, në një skenar të kundërtet, ne themi që kthehemi pikrisht, të më thanë, e bëjmë skenarin simulim kompjuteristik, që kthehemi pikrisht në momentin e Big Bang-ut, formimit të gjithësisë. Aty ku formohet momentin ku formohet hapësira, koha, materia, gjithë ato që i paraprin ardhjes së planetit, gjendjen fillestare. Ardhjes së, domethënë, të pjesëve të tjera të gjithësisë, në mesin e tyre dhe sistemin diellor, që është një kënd i vogël i rrugës qumshtit. Na jemi, domethënë, pjesë e sistemit diellor, që popularizojmë tokën dhe sot përflasim me knasi të veçantë për çështjet e astronomisë edhe për festin që do të mbahet në Prizren. Vetëse kam të kaluar minutazhën, por me qënë se një material me njëherë pas bisedës është pikërisht për UFO, atëherë unë të doja të di nëse po shpresoni të shihni diçka që lëviz, diçka jo të natyrës, jo krijuar nga universi, por nga ndonjë gjendje inteligjente. Shpresoj. Profesor, është e mundshme? Po shiko, këto nuk janë konfirmuar akoma si fakt shkencor, por gjurmimet ekzistojnë, dhe më thonë, kurreshtet veçanta, si dhe mos Carl Sagan fletë për këto një shumë interesante. Ekzistojnë, dhe më thonë, një kurreshtje cila nuk është vetëm kurreshtje ad hoc, por me Pioner 10, i cili është anije kozmik lansuar, ne kemi, dhe më thonë, njerëzimi ka lansuar një simbolik, aty ku shifet një femër, një mashkull, që të regojnë se prej nga na zhvillohemi, nivelin tonë teknologjik, dhe është i lansuar dhe tani është në thellësi, dhe më thonë, ka dalë, ajo faranje kozmike ka dalë dhe për sistemi tonë djelorë dhe është në thellësi. Edhe do të lëvizë për deri sa i soset burimi energetik, shpresojmë që dikush do të ashtë. Një aktivitet tjetër në drejtim të gjurmimit të u, është edhe lansimi signaleve, me qenë se ne anija kozmike lëviz me shpejtësi shumë të kufizuar, signali lëviz me shpejtësi 300.000 km në sekundë, dhe ne kemi lansu signale të koduar dhe mundohemi të gjejmë dhe të komunikojmë, por dhe kemi edhe teleskop veçantë me diapazan shumë të madhë, parasysh se apertura definon aftësinë e absorbimit të informacioneve dhe signaleve, dhe presim që në qofë se detektojmë në një signal të atilë, kishte me qenë lajmë mirë të vjetë dikush edhe në 21-shën e të konfirman këtë situatë. Se jo. Unë ju falemderoj shumë që erdhët, profesor Hoka, falemderit shumë që erdhët. Knasia ishte i mja. Falemderit shumë që erdhët, zotë Selimi, uroj sukses e sonte. Gjithashtu ju, falemderit.